Në orën 11, ashtu siç ishin pajtuar, në objektin e Ministrisë së Punëve të Brendshme arritin e takim kryesindikalisti i Policisë Kosovës Imer Zeqiri. Zeqiri para Ministrit të Punëve të Brendshme, Xhelal Sveçla, dhe Drejtori të Policisë së Kosovës, Gazmand Hoxha, ka shpalosur kërkesat e zyrtarëve policor. Ky takim zgjati rreth 3 orë. Zeqiri pas takimit me Sveçlën dhe Hoxhën tha se takimet kanë qenë konstruktive dhe shpresdhënëse sipas tij me ministrin janë pajtuar që të gjitha kërkesat dhe paknaqësitë të realizohen me dialog. Të bëhemi shumë sinqert që biseda ka qenë jashtëzakonisht konstruktive, edhe nga ministri i Punëve të Brendshme zoti Sveçla, edhe normal nga drejtori i policisë, pasi që ishte prezent edhe ai aty. Dhe gjatë tërë bisedes janë biseduar të gjitha kërkesat që i kemi parashtruar, janë rreth 14 kërkesa, për të cilat kemi fol, ta them kështu, në aspektin e përgjithshëm për secilën. Dhe gjatë bisedes sipër, në realitet sot nuk është marrë ndonjë vendim, por është marrë vendim që këto kërkesa të analizohen në detaj dhe në takimin arshëm të vendosen se për cilat do të vendosen prioritetet. A i ka treguar se sindikata i kupton se të gjitha kërkesat nuk mund të realizohen me njëherë. Është shumë normale që të gjitha këto kërkesa për një herë, edhe ne po deklarohemi se nuk mund të realizohen për një herë, mirë po ne kërkuam dhe u dakorduam bashkë me ministrin që në takimin arshëm të vendosim se prioritetet për cilat kërkesa jënë të mund shme që të realizohen për policinë e Kosovës. Po thamë edhe njëherë, ka qenë një bisedë konstruktive dhe shpresdhënëse se të gjitha këto kërkesa dhe të gjitha paknaqësitë të realizohen me dialog, dhe unë po shpresoj se kështu do të rrjedhë situata dhe në vazhdimësi dhe në takimin arshëm do t'i vendosim prioritetet për cilat kërkesa mund të realizohen tani e cilat më vonë. Me 19 orë, njësia speciale e Kosovës dhe njësi tjera patë protestuar para qeverisë Kosovës për herë të dytë, duke kërkuar që të plotësohen kushtet e tyre duke nisur nga shtesat, kushtet e punës, veshmbathjet, mjetet e punës, objektet policore dhe pajisje tjera.